Përshëndetje, miq. Sot është një video në lidhje me temën e anës së plotë, e cila është në 22 qershor në shenjën e Britjapit. Duke qenë në këtë shenjë, ju do të ndjeni me të vërtet atë që kërkon ndjesi dhe transformim të emocioneve për të lidhur me veten tuaj të vërtet. Ne duhet të lirohemi nga çdo gjë që ne na pengon. Dhe është e vërtet që kjo shenjë ka një ndikim në rritjen tonë, në transformimin tonë, në atë që ne të ndjekim ëndrat tona, ne të përpunojmë emocionet për të cilën na vijnë dhe ndjejmë, dhe ndërkohë të zgjedhim për veten tonë. Kjo anë e plotë është e fuqishme, sepse jo vetëm kjo do të ndodhi dy herë, jo vetëm në 22 qershor, por do të vazhdoj edhe në 21 korik, që do të thotë që të gjitha gjërat që ne kemi akoma, pra ngjarje, rrethana, çfarë ne kemi, do të vazhdojnë. Kjo hën kërkon që ne që gjithçka që kemi në lidhje me ato çfarë ndjejmë, është që duke i lënë, duke i përpunuar, të jemi të vëmendshëm që këto duke i lënë në mënyrë me mirësi, me dashuri, të krijojmë dhe të arrim në dy këmbët tona, pra kërkon strukturë në jetën tonë. Tjetër është që kjo on kërkon për një pjesë nga ju të fokusojni në karrierën tuaj, në punën tuaj, dhe mbi të gjitha ajo që ju ndoshta do të ndjeni në këtë anë, është që ajo, pra si tu është në loj tensioni midis mendjes dhe midis ndjenjës. Gjithsesi, gjithçka që bëhet është që ne të pranojmë këto ndryshime, sepse është koha e evolucionit. Shpirtër, pra njerëzor, kuptim shpirtëror, ne jemi që të gjithë që një njerëzore të lindur me shpirtin, dhe shpirti është kjo zemër që ne kemi që të gjithë që na mban që të gjithë në jetë, është selia e këtij shpirtit, për të cilën duke hapur këtë zemër dhe mjaft me pavetëdijen, mjaft me duke qëndruar në rolin viktim, të kuptoni se sa më shumë ju të mëndshur të bëheni në lidhje me atë çfarë ju ndjeni, duke pyetur për atë çfarë nuk shkon me ju, pse nuk shkojnë gjërat si ju dëshironi e të tjera, do të arrini të kuptoni që me të vërtet duke bërë pyetje ju do të merrni përgjigje. Dhe mos ju vi çudi që në qofë se dëgjoni këtë video, nuk është rastësi, çdo gjë është me një qëllim, dhe qëllimi është të jetojmë jetën. Jeta është e shkurtër për të vazhduar me mëri, me inate, me zemërime, me urejtje, me mashtrime, me pavërtetësi, qoftë edhe brenda familjes. Jeta është e shkurtër. A e kemi dëgjuar atë bukurin e fjalës që nëse dikush i afërm ju largohet dhe ikën e lëkët jetë, edhe nëse ju kur ndajni, qani, dhe jeni të sigur që ajo qarje që ju bëni atje është për një pjesë është ndjenjë, sepse po humbin të afërmin e tyre, ndërsa për pjesën e të qartë është që bëjnë thjesht për të dukur, sepse është ajo që unë të bëj ty, pra unë të erdha te ty, kur ti të ndodhi diçka dhe ti të vish ke unë. Pra është në bazë të dashurisë, në kuptim, në tonjza dashuri, në nevojë. Por jeta nuk është e krijuar e tillë. Ne jemi që të gjithë që një njerëzore për të jetuar dhe për të mësuar nga njëri tjetrin, sepse jeta është mësim. Jeta çdo ditë të jetës na mëson. Prandaj në këtë hëng është e vërtet që kërkohet mbi të gjitha strukturë dhe stabilitet, për arsye sepse vetë një ngjarje e mrekullueshme për të cilën do të ndikoj është dhe soltisi,
Soltisi ka të bëjmë atë që quhet ose mezi i verës për të cilët ndodhet Europa, ose mezi i dimrit për të cilët ndodhet pjesa e, pra, e hemisferës jugore, ndërsa ne jemi në hemisferën veriore, që do të thotë ne kemi hyrë në pra e lam pranverën dhe tani kemi hyrë në verë dhe është dita më e gjatë, pra mezi i verës, dita më e gjatë që është në 20 qershor dhe është për mësim për të ditur 16 ore, 16 minuta e 27 sekonda. Më falni për t'ja u treguar nga ana e që do të thotë që dielli është në kulmin e vet, pra në veri në kulmin, për të cilën ndodhet midis, kujdes, shënim, midis, pra tropikut, në të cilën është në gafore në shënjën e veriut dhe në shënjën e blicjapit në jug, pra çfarë do të thotë, në datën 21 qershor, pra 20 është dita më e gjatë, ose edhe më saktë, fillon edhe hyn, edhe dielli në shënjën e gafores, që do të thotë është në kulm në veri. Gaforia drejtohet dhe u dhëjqet nga nëna Hën, dhe është me atë që unë ndjej, dhe unë ndjej ka të bëj me që është i lidur me familjen, pra me vetën e vetë, kujdeset për vete, kujdeset për familjen, kujdeset rreth e qartë. Dhe kjo është bukuria, se ne kemi lindur për të jetuar dhe të jemi të lidur me njëri tjetrin. Ndërsa Britsjapi, i cili është në shënjën, pra në tropikun jugor, që do të thotë në tokë dhe në këtë rast ka të bëj me shënjën e Britsjapi. Britsjapi sundohet nga Saturni dhe Saturni është numri 8 dhe është elementi i tokës, ndërsa gaforia elementi i ujit, pra emocionet, dhe prandaj është për ju kërkohet ndjesi, kërkohet dhe transformimi emocioneve në këtë hënë. Për ato që kanë ngelur që të gjithë e ndjeni se ju përsëritet, atje ku ju pikon ju, atje ku ju dhëm që të gjithëve. Ndërko, Britsjapi është, pra, është me energji struktur, kërkon struktur, kërkon t'i api form jetës, dhe në këtë rast është në elementin e tokës, dhe ne jetojmë në këtë tokë. Kjo tokë është e bolshme, kjo tokë është ne jetojmë që të gjithë, kjo tokë është ne marim çdo gjë për të vazhduar jetën. Ne marim frymë, ne marim gjithçka që qoftë nga ana organike apo shtazore, ne marim ujin, pra tjetër duke jetuar në atë, ne në këtë jetë, ne kemi, jemi njerëz, ne ndjejmë, ne kemi emocione. Po kush është ajo që ne na bën që të buajmë, sepse ne nuk i ndjejmë gjërat, po ne veprojmë direkt kur dikush, dhe që nuk dëgjojmë njerë, nuk dëgjojmë mirë që do thuhet, por direkt sa fillohet diçka, direkt shpata, sepse ne që të gjithë jemi me idenë, iluzion që është kontroli jetës, për të mos lënë asë kënd që të preki, por ne jemi njerës, ne nuk jemi perfekt, ne bëjmë gabime dhe ne nga gabimet mësojmë me njëri tjetin, me qëllim që jetat na jetë si për para. Qfar do të arini në këtë hën është, jo vetëm që ne pra do të arim në dy në struktur, pra kjo është themeli në struktur, në dy këmbët tona, në fillim të kthejmë energjinë për veten tonë, të duam veten tonë, sepse ne kur duam vetëm, duam vetë të tjerët, pra themel me qëllim që të qëndrojmë në të dy këmbët tona, të jemi të aftë për të vazhduar jetën, edhe atere ku në cep ka pengesa, ndërko të fokusohemi në karjerën tonë në kuptimin asaj që ne të kërkojmë atë punë që ne na jep kënaqësi, me qëllim që të krijohet një ekuilibër midis asaj që
sepse duhet të punojmë për të jetuar, por jo të jetojmë duke punuar, sepse ne kemi familje. A ju kujtohet, sidomos ju gjeneraca ime, për të cilën ne jemi rritur më shumë vetëm si fëmijë, se sa të lidhur bashkë me familjen, por edhe në qofë se ishim të lidhur me një familje, më kujtohet ishte e Diela, që në rajon bënte atë tranan, edhe ne ishim 6 fëmijë, bënte atë tranan në një tepsi të madhe, dhe kushta hante më përpara sa më shpejt, se ishte edhe fukaralliku. Po kjo ka qenë jeta më e bukur pra e qenies tonë, që ne na mblidhte së bashku, që të gjithë në tavolinë në mëngjes dhe mezi e pristim ndërsa nëna të mbaronte trana. Pra ishte një mrekulli, ndërsa ditët e tjera prindrit tanë donin të punonin fort, të fort dhe na varnin çelësin. Pra mendoni që ashtu u krijua nga shoqëria dhe ishte një moment që filloi. Pra, kërkoheshe zhvillim shumë punë dhe njerëzit filluan të punojnë, që prindrit tanë, apo kushdo të fillojnë ditë na duke na lënë edhe këtë mbaj mend të dielën, që është me të vërtetë një mrekulli që na mblidhte që të gjithë së bashku dhe ishte gjë më e bukur. Por gjithsesi, ajo që kërkohet është që ne të gjejmë një punë, ajo të punojmë gjithë ditën, se ne kemi fëmijë, ne kemi familjen, edhe duke qenë së bashku, të dëgjojmë njëri tjetrin, të pyesim fëmijët për emocionet e tyre. Pra kjo është bukuria e jetës, por që të arrim kjo nën e han në shenjën e Briçapit, që Briçapi është energjia që merr përgjegjësinë në veten e vet, që do të thotë edhe është praktik, është edhe nga ana toksore, pra duke jetuar, sepse ne këtu jetojmë, ne jetojmë në këtë, nëse dielli, hëna, planete, tyjet e të tjera ndikojnë tek ne, sepse ne jemi të lidhur, jemi në dy këmbë tonat, në tokë dhe të lidhur me qiellin, ndikojnë dhe është një mrekulli që qielli na sjell diellin, dielli herë del, herë nuk del, është një mrekulli që kemi shihen, është një mrekulli që kemi dëbor apo kon erit të tjera, sepse që të gjitha këto ndihmojnë. Por të mos ishte era, si do vinte kjo lule, zëm kjo lule që të mbilleshe në kjo fare kësaj lule, që të mbilleshe në një vënd tjetër e tjera. Pra farat e zhvillimit të një bime ose të një gjëje e kanë shkuar, dikur ishin në një vend, po këto janë prapur. Pra kjo është kombinimi i jetës. Tjetër, ju mund të keni në këtë moment konflikte midis mendjes edhe ndjenjës, pra arsyes dhe ndjenjës tuaj, dhe këto do t'i ndjeni, por që të gjitha është që ne pra ti pranojmë këto gjëra me qëllim që të ndryshojmë dhe të arrim në balans, në harmoni, në vërtetësinë e vetes tonë. Sigurisht kjo hën, ashtu si çdohën e re apo e plot, në çdo lloj shenje ndikon tek ne, ndikon tek ne, dhe sidomos në shenjën e Briçapit. Por mësoni që kjo shenjë e hënë e plot e Briçapit do të ndodhi 2 herë dhe ka akoma edhe më fuqi, për të cilën do të thotë që të gjitha ngjarjet apo çfarë situata apo çfarë varësie problemi ne kemi do të vazhdojë. Kjo shenjë që ndikon në ka të bëjë edhe me gjendjen tonë fizike dhe emocionale, për të cilën do të thotë që ne do të kemi ndikim jo vetëm nga ana jo fizike, pra nga pjesa e brendshme, çfarë ne ndjejmë në organet tona, por edhe nga ana mendore, për të cilën të kuptoni që do të ndjeni për shembull gjumin jo të rahatshëm, do të ndjeni të shqetësuar, do të keni emocione të forta, do të keni ndoshta zemra ju rreth, ndoshta pjesë të trupit ndjeni bindje, ndoshta ndjeni pa fuqi, pa energji, ndjeni sikur jeni të ngadalësuar e të tjera. Gjithsesi, gjithçka që ose mund të keni kujdesheni me ëndra të shpeshta, ndoshta bindje koke, sepse po punohet, jeni rritur në hapësirë, pra po punohet në nivelin tuaj të lartë, në ndjeshmërinë tuaj, në rritjen tuaj të energjisë e të tjera, dhe të gjitha këto të kuptoni që këto ndodhin disa ditë përpara, dhe ndoshta ju kanë filluar, por edhe disa ditë mbrapa, sepse janë është shtylla kurrizore ose 7 çakrat për të cilën ne qëndrojmë,
plaqer është ka lidhje me identitetin tonë dhe janë këto ruaza, vërini dorën në kuriz dhe ndjeni ato kokrat, ato janë ruazat, ato janë shakra tona për të cilën lëviz energjia dhe shpëndajet në meridianet e trupit tonë apo edhe në lirimin e aurës tonë se trupi jonë është ajo lëvozhja e dezës për të cilën është mëngjyrat e ylberit, pra çdo gjë është e krijuar për të funksionuar në harmoni. Ku ne nuk jemi, nuk ndjehemi mirë, ku ne kemi situata rrethane të tjera për të cilën e kuptojmë që nuk na përshtaten, të jeni të sigurt që ju keni blokada dhe këto blokada janë që pa e kuptuar edhe pse pra vazhdoni me jetën, sepse jeton kjo zemër, punon, ju jep frymë, është 24 orë. Çfarë ndodh, ju ndjeni që në pjesë të trupit keni probleme ose papuqi ose nuk ndjeni mirë, që të gjitha këto janë ato blokadat që pa nga pak, vjen një moment që ju e ndjeni veten që jeni të raskapitur, ose s'keni fuqi, ose jeni edhe me probleme të sëmundjeve nga më të ndryshme. Gjithsesi, energjia e briciapit, të kuptoni, energjia e briciapit ndikon tek ne dhe është një energji me të vërtet e mrekullueshme, sepse briciapi në vetvete është punëtor, briciapi në vetvete është serios, briciapi në vetvete është përgjegjës me përgjegjësinë, pra për të vazhduar jetën në, pra në fuqinë e tij, dhe kuptoni që ndërkohë që briciapi ka këto energji, ka vetë jetën që distancohet nga emocionet, pra shënim, distancohet nga emocionet, dhe kjo ka ndodhur gjatë gjithë jetës. Unë nuk po hy me shekuj, po po hy sidomos me gjeneracën tonë të viteve 60 deri në 2000, sidomos të moshës sëritur, pra 40 vjeç, 50 vjeç, 60 vjeç, 70 vjeç, pashkuar më tutje që jemi të lidur, pra jemi të lidur me shpirtin, pse, sepse ne jemi po kuptojmë shumë nga jeta. Pra në qofë se një generacë e re, pra nga fëmijë deri në 30 vjeç, që është me të vërtet, është duke krijuar energjinë, ashtu si unë, si ju të gjithë, që në moshën 1 deri në 30 vjeç, sigurisht ne kemi parë shumë, sigurisht ne kemi mësuar nga të parët tanë dhe këto kemi marrë me vete, por ishte dhe tjetra që ne jemi në rritje, ne jemi më mirë se prindrit ta, pra si gjeneratë, por, shënim, ne nuk jemi më mirë se fëmijët ta, pse? Sepse çdo vit, çdo dit, çdo minut, çdo orë, çdo sekond, ne si qenie njerëzore ndryshojmë. Pra dita e sotme është për sot. Ajo që kaloi është atje dhe ajo që do vi është po atje. Çfarë ndodh me ne? Dhe në këtë rast unë dua t'ju tregoj që duke qenë se nuk përpunojmë emocionet, pra vazhdojmë me atë idenë që unë jam dikushi, në të vërtet ne nuk jemi askushi, ne arim që të bëjmë i shkëmb, dhe kjo është që nga njerëzore ka filluar të largohet, qoftë edhe brenda familjes. Mësoni që kjo lloj, pra duke qenë se briciapi ka këtë që nuk ndjen emocionet, pra sepse është briciapi është në vetvete praktik, është toksor. Pra çfarë jetohet në këtë realitet? Dhe është me të vërtetë që ne do të punojmë për të jetuar apo do të bashkëpunojmë me njëri tjetrin, por ajo që ne duhet të kuptojmë është që ne kemi pengesa në jetën tonë si që një njerëzore, sepse Saturni dikur ka qenë, është quajtur si babai, pra babai, në figurën e babait. Dhe çfarë do të thotë? Për shumicën nga ne, pra duke qenë se briciapi është elementi i tokës, pra në tokë, shumica nga ne në rinin ton, ne nuk kemi ndjera të ngrotësin, sidomos në lidhje me babain, pse, sepse nuk i shprehin emocionet. Dhe mos ju biçu bi, unë nuk jam vetëm, ndoshta jeni pjesa ndërmuese nga ju, unë do t'ju tregoj një shembull nga jeta ime, sepse ky është qëllimi. Kur unë linda djalin në pra 30 vjet përpara dhe shkova për vizitë babai me fëmin time 40 mujsh, më kujtohet që babai im e mori fëmin tim edhe i puti dorën, edhe sigurisht ai nuk e puti në faqe, sepse kishte pak mustaqe, mbante mustaqe,
një mrekulli. Gjithsesi, unë e pash edhe në atë moment ishtë ndjeva një kënaqësi, por unë e pyeta babajnë, wow, thash, po ti s'më ke putur mua, ndo njerë, mbaj në shumë mirë, po ti s'më ke putur mua, do me të ndjeva një mrekulli që aji dinte të putte. Dhe si tani me jep emocione, si tani e ndjeva atë që më tha, sa i dashur është fëmija i fëmis, edhe ju lutem, disa gjërat të jetës kaluar janë të mrekullueshme, sepse unë jam bërë vetë gjyshe, për herë të parë me një vajzë dhe një vajzë mrekullueshme, edhe e ka emrin Mari. Dhe është një mrekulli që ata i ngjitën pa e ditur, unë pa e ditur se e mbani sekret. Kur lindi më tha, mam, ajo quhet Mari, edhe unë ndjeva një mrekulli, sepse dhe unë vetë jam Mari. Ju e dini Mari Magdalena është një femër që ka një lindi Jezus, dhe në këtë rast një djalë, pra Jezus, dhe unë kam një djalë dhe ndërkohë jam e lidhur me veten time, me ndjeshmërinë, me zemrën, dhe gjithçka që e bëj me kënaqësi, e bëj me, dhe janë, është një dëmshuri, sepse e di që njerëzimi buaj nga pavetëdia. Jeta është aq e bukur, por në fillim ne duam veten, dhe në këtë rast po të rregoj, më falni për emocione, se jam shumë e ndjeshme. Dhe në këtë rast është, duke qenë se ne na mungonte ajo emocionet e babait ton, shpesh ne u bëm të fortë si prindrit tan, pra ne i morëm këto gjëra, dhe duke i marrë këto gjëra nga prindrit tan, është që ne pra i përdorim në çdo marrëdhënie, qoftë midis vlezër motra apo me shoqëri apo dhe brenda familjes ton, me partnerin ton, me fëmijët tan e të tjera. Kjo është që ne duhet me të vërtetë që të bëjmë këto emocione, këto gjëra, këto zakone, gjëra që për të cilat na vijnë dhe na i sjell trupi, është që ne duhet t'i ndjejmë dhe ne duhet t'i lëmë me qëllim që të lirohemi. Nuk ka rëndësi se si ju kryeni këtë veprim, nëse keni zemrim, zemrohu mrekulli, zemrohu. Ulëri, bëj çfarë të duash, vetëm nxirre nga shpirti, lëshoje, çoje në rrënjët e tokës mam, se nuk na takon ne, dhe të jeni të sigurt që ju do të lirojeni. Bëjeni këtë mrekulli, kjo është ajo që kërkon energjia e Britjapit, sepse shumë gjëra ne i keni marrë nga të parët, ata nuk e dinin për vete, prindrit tanë për atë kohë bën më të mirën e tyre. Sigurisht mund të kesh edhe prindër të fortë që mund pa e ditur, dhe ata nuk është kërkonin të ty më tepër se ç'duhet, kërkonin që ti ishe i fortë, ose edhe kanë vënë dorë tek ju, gjithçka që e kanë bërë se dhe ata nuk e dinin, se dhe ata nga pavetëdia kanë vuajtur, dhe kjo u erdhi kene. Por tani ju lutem, ka ardhur koha, ndal, stop, nuk është ajo që ne jemi si qenie njerëzore për të kundërvepruar nga të tjerët. Nuk është ajo, është iluzioni i mendjes, janë hijet që kanë ngelur, janë ato që janë krijuar dhe janë futur aq shumë në trurin ton, aq shumë në emocionet tona, në zorët e barkut. Prandaj shumica keni probleme me sëmundje, shumica keni ndoshta kërkoni ta hani shumë, se duke ngrënë shumë ju humbisni ato probleme që ju keni dhe krijoni probleme me shëndetin tuaj e të tjera. Gjithçka ju shqetëson, dhe sa më shumë shqetësojeni, aq më shumë ka pengesa jeta, sepse ne jemi qenie njerëzore që funksionojmë nëpërmjet energjisë. Energjia nuk shkatrohet, energjia transformohet. Pra çfarë do lloj që ne kemi, le ti lëm atje me mirësi, me dashuri, ta njohim nga na vjen. Ai keni marr nga prindrit tan, ai keni marr nga shoqëria, ai keni marr nga të tjera, sepse askush nuk ka lindur si fëmijë, është një ëngjël. Askush nuk ka lindur të gënjej, të mashtroj, të keq trajtoj apo të mos tregoj të vërtetë. Askush nuk ka lindur as pianec, as bizhozjet e tjera, të gjitha këto i ka krijuar jeta për të humbur mendjen, apo duke u marrë, duke në qenë gjithë natë me Big Brother. Ato janë tasheteme, ato janë për t'ju marrë ju, për t'ju pickuar me këto energji në trupin tuaj, se është aura, edhe ndoshta ndjeni, keni një lloj shqetësimi, keni një lloj inati, ose keni një lloj xhelozie,
Qfar do loj që të gjitha këto ju shqetsojnë dhe pa e kuptuar këto i keni në trupin tuaj dhe më keqë se duke që ndruar gjithë natën nuk i jep një trupi që trupi do, tetori ka punë, tetori ka të merimi me familjen, të knaqemi me familjen, të dëgjojmë qfar problemi ka fëmija jonë e të tjera, ju nga ana materiale, nga ana për të lidhur me shpirtin dhe të jeni të sigur dhe tetor të bëjmë regjim sepse këtë trup e kërkon këshu është krijuar funksioni, por bëhem përralla me televizor, me dit nat dhe harroni atë që është, ju shqipni halet e të tjere, kërkoni qëpar është problemi me ju, duke i kërkuar atë qëpar është me ju, ju do të arrini në veten tuaj. Tjetër, kjo hën kërkon që mos u largoni nga emocionet, por qëfar do lloj tensioni të brëndshëm që ju keni, ju të hyni në brëndësi, ta ndjeni atë që ju sjell në moment, dhe ndoshta je kuptoni që ju ndjeni të bllokuar, ju ndjeni pa motivuar, ju ndjeni pa fuqi, nuk keni pasion, ose një ndjeni si të rëmushëm, sepse është me të vërtet ju keni akoma gjëra për të cilat janë në brëndësi të trupit tuaj, apo në hije tuaj, që ju mundojnë dhe nuk arrini të realizoni atë që doni. Mësoni që në këtë ju nuk keni pse largojnë, ndoshta ju vjen trishtimi, ndoshta ju vjen faji, por ju nuk duhet të largojnë nga këto gjëra, por ne duhet i shojmë nga më vjen trishtimi, nga përse ja i ndje vetin fajtorit të tjera, pra i tregoni të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Gjërat janë të thjeshta. Njëra atë që të mundon, qoftë frikë, qoftë shqetësim, qoftë çfarë do lloji emocioni të jetë, merre atë përse dhe që ta sjell trupi, përse ndjehesh, pranoje, pranoje me vërtetësi, njihe me vërtetësi që ka ndodhur me ty dhe lëre me mirësi të shkoj. Lëre, nuk ka rëndësi, edhe nëse të ka lënduar tjetri, edhe nëse të ofendon tjetri. Ai nuk e di, ai e bën këtë ose ajo kushdo që tjetë, sepse është e lënduar. Mua, edhe nëse më ofendoni ju, shkruani diçka ose çfarë të doni, më po çfarë doni të thoni, mua nuk më bën përshtypje, në fund të fundit mua më bën keq, sepse ai që flet keq për tjetrin, është nuk e kupton që e ka vit këtë. Pra nëse ju ndjeni të lënduar, ju ndjeni sepse jeni i lënduar, pranojeni, jeni i lënduar. Prandaj a mund ta largoni lëndimin? Sigurisht, a doni shëndet, a doni mirëqenien e jetës tuaj? Atëre, çfarë lloj ndjeni me emocione? Pranoje më çfarë është e vështirë për të planuar atë situatën. Ju keni vlerë. Tjetër është që ne është e vërtet që ne ndjehemi të bllokuar me punën tonë dhe shumica nga ju kërkojnë sepse sigurisht do të punojnë për të jetuar dhe kërkoni meni përgjegjësin për të treguar atë që do të thonë je zonja ndaj partnerit apo fëmijëve tuaj, por ajo që duhet bërë është që ne të krijojmë një balans për punën, a ku ne që shkojmë, a kemi kohë për veten tonë dhe për familjen, apo vazhdojmë të punojmë ditë na dhe arrojmë familjen, dhe pyetja është për çfarë punojmë, për çfarë punojmë, ndoshta dikush thotë unë punoj që ti krijoj fëmis të ardhmen, po çfarë të ardhmen i krijon fëmis kur ti nuk jeton me fëmijë në momentin, ç'më duhet mua se do t'i lësh një godinë, apo një panes, apo një gjë, kur ti jetash e shkurtër, kur ti nuk po jeton me atë tani në këtë moment. Prandaj lërini këto gjëra se asgjë nuk do marrim me vete. Edhe nëse unë u martova herët, unë nga nëna ime nuk mora asgjë e vet nga gjë që mora nga nëna ime ishte ky trup dhe zakonet e saj dhe këto i shpreha në marrëdhënien time për të cilën nuk ishin të shëndetshme, sepse ato veprime që bënte nëna ime ishin për atë kohë, por nuk ishin për tani, dhe jo vetëm nga ana ime, por nga ana e partnerit, sepse dhe ai pa prindit e vet dhe kjo ishte ajo që sot marrëdhëniet shkojnë si matja me mion. Tjetër aspekti që do të ndjeni është Neptun. Neptun është numri 7 dhe udhëheq peshqit. Peshqit janë me vete të ndjeshëm, elementi ujit, ja të ndjeshëm dhe janë krijues dhe ndoshta shumica nga ju kërkohet që të krijoni, pra ju tret shpirti, ju tret që të krijoni dhe të ose të rrisni aftësitë tuaj shpirtërore. Pra çfarë kërkon ju kërkohet në këtë hënë në lidhje me intuitën tuaj, me atë çfarë ndjeni në zemër, rritja intuitës tuaj, me dhuntin ju tuaj, sepse që të gjithë keni lindur me pasion, keni lindur që fëmijë, keni
keni patur një dëshi, por nuk e arritë se ju bët gjërat si prindrit ton donin apo shoqëria, se këshu ishte. Ne nuk do t'i gjykojmë, ne nuk do t'i kritikojmë, sepse ata ishin të lënduar rolin viktim, por ne t'i mësojmë që këto gjëra janë që ne na kanë bllokuar dhe së fundi ndjeshmërin ton. Ne çdo ditë rritemi, ne çdo ditë na rritet energjia. Edhe atje kur ju ndjeni bllokim, nuk ndjeni mirë, do të thotë që për ju po punohet, ju jeni në rrugën e drejtë. Mos rezistoni, pranoni çfarë të vjen, pranoje që nuk ndihesh mirë dhe nga se të vjen që nuk ndihesh mirë, që të njehesh me atë. Gjërat nuk janë të vështira, që të gjithë e dini ku ju pikon, që të gjithë, sepse ju vinë gjërat përsëri e përsëri e përsëri. Ajo që të vjen përsëri do të thotë që është që ty akoma janë hije që ta sjellin këtë gjë, janë ndjenja që ti ndihesh. Pranoje, pranoje, me të vërtet, ashtu si ti e ke kaluar në jetë, një atë, jepi fale vite se shërojsh, falë të tiri, tjetrin se lirojsh, dhe duke në mirësi, edhe dashuri, edhe kur duke që nuk jepet, sepse të kanë bërë me pa të drejt, jepe, jepe, dhe do të kuptosh që jeta, do të lirohesh, pra energjia, ty ku është bllokuar që ti ndjen dhimbje, dhe ke frikë, nuk ke pse frikë, ke frikë se je lidhur me shpirtin, por nuk ke pse ke frikë, ti do të jetosh, dhe ajo është një mantra, dhe kjo do të kaloj. Pra në momentin që ndjeni vështirësi, mos rezisto, po qesh me të, edhe pse ke dhimbje, edhe pse të vëmë në kurizë, edhe pse s'ke fuqi, qesh dhe thuaj vetes, dhe kjo do të kaloj. Më falim. Dhëmbët më kanë të mja dhe i kuqin do shanë duket. Gjithsesi, të jeni të sigur që edhe kjo do të kaloj pra mantë, edhe kjo do të kaloj kur ju nuk ndjeni mirë. Tjetër është që të kuptoni që këto vinë nga besimet kufizuese, pra gjithçka që vjen dhe duke u bërë të vetëdijshëm, pra të ktheni te e kaluara juaj, për të kuptuar nga vinë dhe mbani një ditar, ti vetë, marrëdhëniet e tua, sepse ke krijuar, kush ta pengon atë që tret shpirti, që do të bëj, se e ndjen që do të bëj, atëherë do të thotë që ju keni akoma emocione, është fëmia juaj i mbytur akoma, që duhet të liruar, pra me një ditar dhe vëre ti me prindri, ti me babaj, me nënë, me motër, me këke, me atë që shpirti ju sjell fragmentet dhe duke pranuar të metat e tua, sepse kemi qenë njerëz, kemi bërë gabime, kemi qenë fëmijë, nuk dinim shumë gjëra, kemi krijuar atë që ne e krijuam vetë, ne e krijuam kontrollin, sepse ne nuk besonim më, duke mos na pyetur se si e kalova unë ditën e të tjera, unë arrita që të mbroj veten time se po jetoja, edhe e krijova unë atë kontrollin tim që unë nuk do lë njerit të më shkeli, edhe kjo ndodhi tek të gjithë duke krijuar që jam unë dikush me atë egon e zmaduar për të cilën kur qesh në procesin e vetes time për të lidhur me veten time, që procesi më i vështirë i jetës time, që kjo ego me zi vdiq, pra që do të thotë, unë nuk vdiqa fizikisht, i ku egoa, ajo që nuk më shëben, ajo që unë kisha krijuar, pra vetë, po edhe nga shoqëria e të tjera, sepse hijet mendore duhen transformuar, dhe kjo më zhdashu gati 6 muaj, më po kuptojnë 6 muaj, duke qenë një tip luftarak e arita, duke besuar në plot puqininore, se kur bësoj në këtë energji, kam besuar në shpirtin tim, sepse ne jemi të lidhur, dhe kjo më bëri që sot jam Diana, më e pastër, dhe jo vetëm e ndriçuar, por edhe me energji kristalore të brëndshme, sepse jam angjëli, që jam angjël në këtë trup fizik, dhe jam krenare për këtë, dhe besoni, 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 se që të gjithë ju jeni angjëj, keni lindur angjëj, por në fillim, këtheni energjin në trupin tuaj, këtheni, sepse çdo gjë që është krijuar, është bllokuar, është bërë nga pavetëdia e jetës së të kaluarës dhe duke qëndruar, duke vazhduar me atë që dim nga të tjerët, dhe jo me atë që çdo ditë, duke u bëri vetëdijshëm për atë çfarë ju keni, ju rriteni,
pra jepini vet pra kuptoni nga ju vin mendimet, nga ju vin këto ndjenja. Pra kjo është nga të vin mendimet, jo çdo mendim është i joti. Dhe ndjenja tuaja dhe ju do të arrini. Nuk gjërat janë të thjeshta, ju nuk keni pse komplikojeni e vetë nga gjë. Bëni pyetje dhe duke mos qenë vetëm, ju do të jeni krenar se ju drejtojeni. Je kam thënë dhe doja të them, nuk është rastësi që jeni në këto video. Është sepse ju e meritoni të jeni këtu, ju e meritoni se keni lindur për të jetuar një jetën më të bukur. A besoni? Është drejta juaj. Unë nuk ju prek lirinë e shpirtit tuaj. Jeni ju që në qofë se doni të ndryshoni, ju do të ndryshoni. Unë flasë me pasion, sepse nëse ju kërkoni të doni veten, të doni procesin, të doni momentin, të silleni mirë me familjen, me partnerin tuaj, me fëmijët tuaj, me të gjithë, në qetësi, në paqe, të jeni të sigurt që çdo gjë arrihet. Jeni ju që ndryshoni jetën, jeni ju që e krijoni. Sigurisht jeta ka pengesa, sepse ne jemi unik. Unë jam unike, ju jeni unike, unë nuk mund t'ju ndryshoj ju ashtu si kurse ju nuk mund të ndryshoni fëmi tuaj apo partnerin tuaj, ju ndryshoni veten dhe duke ndryshuar veten, duke ditur si të sileni, do të rrishni dhe të tjerë të silen. Pra jepni ko vetes dhe gjeni, pra përpunojni këto, njini nga ju vinë, dhe lirini të shkojnë dhe ndërkohë gjeni një punë, që një punë e tillë që jo vetëm të kënaqeni me veten tuaj, sidomos ju që e keni arritur se prandaj është Neptuni që ndihmon, por dhe të keni kohë që të kënaqeni me familjen, por dhe të merreni me veten tuaj, sepse shpirti kërkon qoftë dhe një minutë të qëndroni me veten tuaj. Tjetër, ju do të keni tension në lidhje me marrëdhëniet, pra do të keni distancë në marrëdhënien tuaj, dhe ky tension është sepse ju jeni lidhur me shpirtin, shpirti juaj, ju tërheq, ju tërheq. Ndërkohë, ju keni edhe, krijoni një distancë emocionale, pra edhe fizike, sepse pra e kuptoni që jeni në një, si thua, intuita juaj e kupton që ka diçka që nuk është e vërtet, në jeni lidhur, e kupton që diçka nuk shkon, pra nuk ka diçka jo të vërtet. Po çfarë ndodh me ju? Ju edhe pse intuita juaj ju tregon që diçka nuk është e vërtet, ju filloni të manipuloni ose të justifikoni sjelljet, qoftë me partnerin tuaj, pra me mendjen tuaj, pra partneri karmik është qoftë detja juaj, qoftë edhe në krah apo me partner, me prindrit e të tjera, sepse keni frikë se humni, dhe jo vetëm që humni, po keni frikë se qëndroni vetëm, dhe jo vetëm se keni frikë që qëndroni vetëm, por ajo që ju arrini të bëni është, pra jetoni akoma në botën e fantazisë dhe të varësisë, pra të qëndroni të varur vetëm e vetëm sepse keni frikë të qëndroni vetëm. Por kuptoni një gjë, unë shambullim, unë ndjeja vetëm, unë jetoj vetëm, por unë nuk ndjehem e vetmuar. Unë ndjehesha e vetmuar kur isha në marrëdhënie. Pra çfarë do të thotë? Ju do të liroheni nga këto gjëra, sepse kjo është ajo që ju manipuloni veten ose justifikoni veten, vetëm e vetëm se keni frikë të qëndroni vetëm, gaboni. Me të vërtetë, tjetër që pra që nuk lidheni me veten tuaj është që ju shpërqendroheni, ose ju qëndroni me të kaluarën se çfarë ndodhi, si ndodhi, çu ndodhi, bam, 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 që nuk e kthen dot, ose tjetra, ju do të merreni me punë shtëpie. Prandaj, vazhdoni në qofë se keni një tërheqje, që shpirti ju tërheq, që të kërkoni të vërtetën, zbulojeni të vërtetën, me qëllim që të lirojeni. Shpirtin, kur ju lideni me zemrën dhe thrisni dhe kërkoni çfarë ka kaluar me ju shpirt, pra fragmentet e shpirtit, të jeni të sigurt që shpirti do ja unxjerri këto gjëra. Tjetër, ju duhet keni kujdes me shëndetin fizik. Është vërtet që ne si qenie njerëzore, kur ne arrim në veten tonë, ne duam të ndihmoj sidomos moshat madhore. Dhe në këtë moment çfarë mund të ndodhi është që duke parë që si janë mosha madhore, që ju tashmë dini që mendërisht nuk janë mirë, ose kanë, pra kanë
ato së mundjet e tyre, të historisë së jetës së tyre, është që ne, okej, okay, edhe ne fillon shqetësojmi, se mos i ngjajmë e zëm prindërve, ose së mundje, pra së mundje, frika e së mundjes për vete, ose për të tjerët, tjetër së mundjet mendore, ose varësit dhe kufizimet, për të cilat ju bën që ju të keni frikë, të keni ankth, apo depresion, apo gjithka, që të gjitha këto, ju t'i kuptoni që nuk janë që ne kemi lindur me to, këto janë krijuar, pra i keni marrë me vete, gjëra që keni parë, zakone, veprime, sjelljet, mendimet, nga prindri, nga shoqëria, nga instancat e të tjera me radhë, dhe kjo është çfarë do lloj që të keni, çfarë do lloj situate që të keni kaluar, apo jeni duke kaluar, do ju ndihmoj që ju të njihni këto gjëra me qëllim që të kuptoni që të falni të gjitha konflikte që ju keni parë. Qësi është edhe të falni, në momentin që ju falni vete, në momentin që falni të tjerët, ju jeni në rrugën e drejtë, ju jeni duke u lidhur me mrekullinë e jetës tuaj, me dashurinë e jetës tuaj, dhe kur ju doni vete, do të doni përreth edhe gjithçka. Tjetër, ju duhet të kuptoni ndjeshmërinë dhe transformimin, pra në kuptimin e emocioneve, të kuptoni kush janë emocionet tuaja, kush janë të tjerëve, se jo gjithçka është e juaja. Pra, duke i ndarë këto gjëra, duke mbajtur ditar ti me të tjerë, do të kuptosh që kush janë ato që ti ke krijuar vetë dhe kush janë ato që kanë krijuar të tjerët. Kjo është ajo që ju po transformojni në veten tuaj, në rritjen tuaj, për të zbuluar atë që shumë gjëra që ju i dini, ju i njihni, sepse jeni në proces, shumë gjëra që ju nuk i dini, ju ndihmojeni. Dhe çfarë do lloj që të ndjeni në trupin tuaj, a ju rrezemra, a zorët, a çandini, dhimbje fizike, a çandini, është që po punohet për ju. Mos keni frikë, mos rezistoni, por qeshni edhe se është për momentin. Edhe ajo dhimbje do të kaloj, është për momentin. Pranojni, a ka më të qartë se të meni këtë dije, direkt, pranoje se po punon për ty. Nuk do vdesësh mrekulli, por bekoje këtë rrugë dhe jeto me këtë bekim çdo ditë, sepse po punohet për ty, për të arritur në durim, sepse ne nuk kemi durim ne. Me brap, me brap, me brap, këtu, këtu, bum, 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 s'po marim frym, por jeta është e shkurtër për të vuajtur në këtë mënyrë. Qëndrueshmëri, ne duhet të jemi qëndrueshëm, gjithçka mund të ndodhi në jetë. Askush nuk e di, asnjë nuk e di se çfarë mund të ndodhi mbas 5 minutash. Asgjë, a tërmet, a rrëzohet kjo, apo bëhet çfarë. Askush nuk e di. Atëherë jetoj ditën e sotme. Ne nuk e dimë, duke jetuar sot do të vazhdoj nesër e të tjera. Pra kënaqu me atë çfarë keni, me atë çfarë keni. Nuk keni, kur ju kënaqeni me atë që keni, ju do t'ju vinë të tjera gjërat me lehtësi. Pse? Sepse ju i bëni gjërat me dëshirë, me qejf. Ju dërgoni energji optimiste dhe duke dërguar këtë energji, këtë gjë të rriqni. Tjetër, të kuptoni që ju ndihmojeni. Ju ndihmojeni, ju nuk jemi vetëm, ne nuk kemi qenë vetëm, çukur kemi qenë fëmijë edhe në vazhdim, por nuk e dinim jetën e parë. Okej, okay, e la, Diana e la veten ashtu, e kam falendëruar djalin, e kam falendëruar ex-partnerin, pra çdo gjë e kam falendëruar nga ajo jetë, se është jeta ime dhe mësova që të mos i përsërisë këto gjëra. Dhe tani po jetoj në paqe, në harmoni, pa stres e lumtur, edhe pse jetoj në këtë botë fizike, për të cilën një lloj është si pjesa, gjysma e pjesës së globit që jeton akoma në errësirë, në pavetëdije, duke parë vlerën këtë tjerët, kur vlera është këtu, është në zemrën tuaj. Tjetër, shpirtrat binjak, dhe është dhe e fundit, ju tashmë e dini se unë kam bërë shpirtrat binjak, ose flaka juaj binjake do të thotë që kur ju vazhdoni, kur ju vazhdoni, pra në moment ju ndjeni mirë dhe një pjesë dërmuese e lënë, dhe do të vi një moment, do të vi një moment që ju nuk po ndjekni atë që kërkon shpirti dhe do të ndjeni, vetë vetiu do të ndjeni që diçka nuk shkon me ju, dhe ju ndihmojeni se gjithmonë si a jeni i lidhur me shpirtin apo jeni me mendjen, nuk ka rëndësi, ne ndihmojemi që të gjithë, sepse ne jetojmë në këtë tokë, që të gjithë jemi të lindur me një qëllim për të jetuar, dhe është drejta e dojkush zgjedh vuajtjen apo zgjedh jetën e lehtë. Dhe jeta e lehtë është të drejtojmë me veten tonë, me atë që kemi, me atë aftësi që ne kemi, me atë mundësi që ne kemi, të vazhdojmë ta krijojmë jetën me lehtësi dhe jo të presim nga të tjerët. Në momentin që ju prisni nga të tjerët, nuk është më jeta juaj. Prandaj,
Karko a evolucionit, shpirtëror e evolucionit, që njështë njërzore në dëgjestimi kolektiv, është rritur, sidomos në kone e koronës, për të cilën doli frika, kjo frik i doli që të jetë dhe i tregoj njërzve që jeta është e shkurtër. Pra, që të jetë u izoluam, që të jetë patëm frik, që ndo ndodhi që ndo, ku jeni sot? Ku jeni, pra gjërat kalojnë, por problemi është, përse ne ankohemi, sa më shumë njerëzit ankohen, koha e keqe, koha e keqe, bum, koha e keqe, njerëzit ankohen, o, oh, që të ndodhë këtu, që të ndodhë atje, që të ndodhë atje, po pëse s'kërkoni, po pëse ndodhin këto gjëra, po të jitë një plera, edhe ku do të shqitë një plera, sigurisht ato plera janë bakterie, do të vinë së mundje që se zbënë, sepse nuk janë natyra, është pastë, natyra kërkon, atere, se cili të kontriboj, se cili të kontriboj në jetën tonë, kjo është që jep klimatit mrekullie e tjera. Po jo, një tiran që me zi disa rrugë më shumë ka makina se sa ka shtëpi. Që kërkoni gjitha to, dhe gjitha to makina ose mund t'jene ekstrem luksoze, ose makina të vjetra për të cila në Europa i het në Gropa, Shqipria i ne. Po si do bëjt vëndihimi i mrekullushë me ajer të pastër, që ka një natyrë që se ka askush, vetëm e vetëm, po e, po, nuk arrin të përdoni, sepse është ajo grumbulli në qytet, sa po plasni nga afërsia që keni me njëri tjetrin, duke mos i dhënë ajër njëri tjetrin. Gjithsesi, të kuptoni që shpirtat binjak janë luftara, kërkojnë të arrin të bëjnë atë që është me e mira. Dhe në këtë rast, kujdes, sepse edhe kur jenë me flakën tuaj, me shpirtin tuaj, shpesh njëri ose të dy mund të thonë, je pa mjaftueshme, kritika e brendshme, e pa mjaftueshme, e pa denjë, pra kujdes me kritikën, sepse kjo është iluzion e bën mendja. Tjetër është të kuptoni që besimet kufizuese janë ato që na mbajnë pengë, bagazhet e vjetra që keni marrë me vete, dhe këto ju bëjnë që të ndjeni fajtor ndaj partnerit apo ndaj fëmijëve tuaje të tjera. Tjetër është ndjeje distanca, mund dikush nga ju je keni bërë shumë punë dhe bum këteni, dhe kjo është sepse me të vërtet ju me ndoni, pra mendoni shumë për sëmundjen tuaj ose mendoni atë që jeni në moshë të rritur, mësoni një gjë, çfarë do lloj që të keni, nëse ju zgjidhni për të gjetur, për të dalë nga kjo situatë, ju do të dilni. Pra në qoftë se ju nuk vazhdoni me këto emocione, përse ju ndjeni sëmur, ose përse e quam vetin që jeni moshë madhore, dhe unë jam mbi 60 vjeç, por në fund të fundit, ku e kam këtë fuqi? Këtë fuqi se kam pasur as 20 vjet, e kam tani si ka mundësi, pra unë arrita të lirohem nga emocione, nga bagazhe, nga besimet e kufizuara që më mbajtën, u lirova, dërgoj dashuri në çdo individ, çfarë do lloj qoftë individ, qoftë me energji të ulët apo të lartë, apo toksik, është njeri, është i lënduar, e lë atje, siç është ai, nuk ndikon tek unë, se cili zgjedh se çfarë do të bëj. Tjetër është që presioni i kohës për të cilën kërkohet nga ne rrethanat, kërkohet që ne të lidhemi me veten tonë, kërkohet në çdo shtëpi ju ndjeni që keni një lloj stresi, një lloj ngarkese mendore, një lloj, pra ndjeni që diçka me ju nuk shkon. Atëre kjo është që në këtë moment kur ju ndjeni dhe nuk veproni, do të thotë që ju jeni të larguar nga distanca, nga shpirti juaj, dhe vazhdoni me hijet mendore, pra me iluzionin, me egon, me mendjen, me kontrollin që ju vazhdoni në jetë, dhe kjo ju bën që ju pra të distancojni, të mos jeni të lidhur me shpirtin tuaj. Por është dhe një tjetër, shumë nga ju jeni lidhur me shpirtin tuaj, vetëm se në këtë moment kujdes, është iluzioni, qofti një partneri i mendjes tuaj apo i energjisë brendshme të shpirtit, por sidomos të hijeve mendore që jeni i lënduar, i refuzuar, i pavlefshëm e të tjera, këto gjëra janë se janë lihet dhe ju do t'i transformoni duke i dhënë vetes mrekulli, afirmime, pohime nga më të ndryshmet. Ndjetër kjo është të kujtoni që në qofë se vazhdoni me këto, ju nuk arini të merë një vendim për prak, duhet prandaj, gjdo gjë duhet lëvizur, duhet ndjerë, duhet transformuar me qëllim që të lirojni definitiv nga emocionet, apo nga hijet, frik, pasiguri, apo qa keni që ju ka ngelur, që ju përsëritet, me qëllim që të lirojni definitiv. Atë për të arritur në flakën tuaj, ajo që ju bën, ndoshta, qa gjëra ju vjen, ndoshta është dhe tjetra që flakën,
ka juaj, ka frikë ju e humbis një veten dhe nuk merrni një vendim, ju do të merrni një vendim se s'ban. Dhe në këtë moment ju do të dëgjoni intuitën tuaj, sepse ju po rriteni, çfarë do të thotë? Zemra juaj po hapet avash-avash, por nuk është hapur tërësisht. Atëherë do të merrni një vendim dhe si, duke pyetur zemrën, do shta shpirti juaj kërkon diçka, por ju nuk e dini si. Dhe atëherë pyet zemrën tënde, pyet shpirtin tënd. Ti rëngjë, çfarë do të thrisni Zotin e tjera? Pyetini çfarë kërkon, çfarë dëshire ka zemra juaj, shpirti juaj për të vazhduar në këtë jetë. Kush është qëllimi i jetës tënde, nëse se dini? Dhe të jeni të sigurt që hap pas hapi, duke qenë të vëmendshëm se jeni të lidhur, ju merrni sinkronizime, ju shitni ëndra, ju merrni çfarë do lloj që merrni, të jeni të sigurt që ju jeni në rrugën e drejtë dhe duke ndjekur këto, duke pyetur se shpirti kërkon dije dhe 70% shërim është dhe të dija jonë është ndërgjegjësimi jonë, të jeni të sigur që ju do të zbuloni dhe do të gjeni dhe qëllimin e jetës tuaj. Jeta e bukur është, si jetove sot, atë që jeton sot dhe të dha kënaqësi do të qoj nesër. Jeta është e shkurtër për të vuajtur, prandaj, lironi se keni ardhur në kulmin e bukurisë e jetës dhe ndoshta një pjesë nga ju e ndjeni, sepse është ajo që është lidhja, është mezi i verës, ndikon edhe soltisi si ju thash, dhe jo pa qëllim 16 ore, 16 minuta e 27 sekonda, dhe po ju shtregoj 1 plus 6 bën 7, pra 16 ore, 16 minuta, 7 dhe 27 sekonda, 11, dhe isha do të thotë që ne jemi të lidhur me shpirtin, që është dhe gaforja në shenjën e djelit, por edhe me veten ton, pra jemi mjeshtër të jetës tonë, numri 11, që do të thotë ne kemi ide dhe mendime të mrekullueshme në lidhje me veten ton, dhe kjo është që ne jetojmë në këtë realitet me vlerën ton, sepse ne kemi këtu në zemër, jemi me potencë dhe kemi bekojni këtë rrugë, sepse çdo gjë në momentin e dur dhe në kohën e dur, jo me mandjen tuaj si ju e kërkoni të arrini, është një planinor intelektual që u dhe iqet dhe kjo është që jeni këtu. Pra çdo gjë pranoni që çdo ndryshim për ju është dhe u dhe iqet nga dora e këti shpirtit të mrekullueshëm, sepse ju jeni lidhur dhe jetoni në këtë realitet, të lidhur me qellin dhe me tokën mamë. Dhe me mua miru pafshim deri në videon tjetër.